zgjedhore, me një shqyrtim për miratimin e raportit ditor të QZ-s. Dhe të ndryshme, ka dikush diçka lidhur me rendin e ditës, unë o zotë Elçani? Te këshili për operacionet zgjedhore të ndryshohet, pra nga shqyrtimi dhe miratimi raportit, të bëhet njoftim lidhur me raportin ditor të QZ-s. Okay, falënderit, dikush diçka tjetër lidhur me rendin e ditës? Jo, atëherë herën votim, kush është për miratimin e këtij rendi ditës? Tërë me 10 vota për, miratohet të rendi ditës. Vazhdojmë me shpallin e rezultateve për zgjedhjet e jashtëzakonshme. Dhe të të sot e kemi pranu edhe shkresën nga PZAP, që theksojnë se për ditën e zgjedhjeve nuk ka pas asnjë ankesë. Ndërsa pas numërimit të gjitha fletë votimeve, rezultati është si në vijim. Dhe të kam plëcuar edhe kushtet për shpallin e rezultatit, e kjo rezultat është në komunën e Leposavicit, Lëvizjave Vendosje, me kandidatin Lulzim Etemi, kanë marrë 100 vota, respektivisht 73.5%. Partia Demokratike e Kosovës, me kandidatin Albulena Beluli Etemi, kanë marrë 34 vota, respektivisht 25%. Dërsa Partia Kosovski Sërba, Aleksandar Jablanović, me 2 vota, kanë marrë 1.5%. Andaj, Lulzim Etemi konsiderohet si fituesi i këtyre zgjedhjeve me 73.5%. E herën votim, kush është për miratimin e këtij rezultati? Tërë me 9 vota për, ka kundër, abstenim, dhe 1 vot abstenim, miratohet. Në komunën e Zubin Potokut, Partia Demokratike e Kosovës me kandidatin Izmir Zeqiri me 197 vota dhe 52.2% dhe Lëvizja Vendosje me kandidatin Fletron Hasani me 180 vota me 47.7%. E hem votim kush është për miratimin, do të thotë Izmir Zeqiri shpallet fitues me 52.2%. Hem votim kush është për miratimin e këtij rezultati? 9 vota për, kundër, abstenim, dhe 1 abstenim miratohet. Në komunën Zveçanit, kemi Partinë Demokratike të Kosovës me kandidatin Ilir Peci, me 114 vota, apo 59%, Lëvizjave Vendosje me kandidatin Fetak Peci me 72%, 72 vota, apo 37.3%, dhe Slazhana Pantovic me 7 vota, 3.6%. Andaj, Ilir Peci shpallet fitues me 59%. Kush është për? 9 vota për, kundër, abstenim dhe 1 abstenim miratohet. Në Mitrovicën e Veriut kemi Lëvizjave Vendosje me kandidatin Erden Atic me 553 vota apo 66.9%. Partia Demokratike e Kosovës me Taulant Kelmendin 193 vota apo 23.4% dhe iniciativa qytetare Mitrovica me Betim Osmanin 80 vota me 9.7%. Andaj Erden Atic është fituesi zgjedhjeve me 66.9%. Kush është për? Kundër, abstenim, atëherë me 9 vota për dhe 1 abstenim miratohet. Vazhdojmë me rezultatet të asambles, pra asamble komunale, në Leposavic, Lëvizjave Vendosje me 85 vota, 77.3% me numrin e ulësëve të fituara 15, Partia Demokratike e Kosovës me 21 vota, me përqindje 19.1% me 2 ulësët të fituara, si dhe Partia Kosovski Sërba, me 4 vota me 3.6% me 2 ulësët të fituara. Kush është për? 9 vota për, kunder, abstenim 1 me 1 abstenim dhe të miratohet shpallja e rezultate të televizuar. Dhe në Zveçan kemi Partitë Demokratike të Kosovës me 93 vota, 60.1% me 11 ulse të fituara dhe Lëvizjave Vendosje me 65 vota, 39.9%
me 8 ulse të fituara. Kush është për? 9 për, kundër dhe 1 abstenim. Atëherë miratohet. Andaj këto janë rezultatet që janë shpallur prej, do të thotë që kanë dalë prej numërimi i votave. Ankes në shpallin e rezultateve, palët e pak në aqura kanë të drejtë deri, sa vi bjen, deri nesër në ora 2, 14. 14. Ok. Mirë shumë. Ka dikush diçka lidhur me këtë? Jo, atëherë vazhdojmë me pikën e radhës të rendit të ditës. Unë Zot Helçani. Faleminderit shumë kryetar. Këshilli për operacionet zgjedhore ka shqiptuar një draft të raportit vjetor të punës së KQZ-s, të cilin e kemi bërë gjatë vitit të kaluar, për cilin duhet ta dorëzojmë sipas obligimit ligjor, pra në Kuvendin e Republikës Kosovës. Ai dokument ka kohë që është dërguar tek të gjithë anëtarët për t'i dhënë komentet e tyre. Ne kemi trajtuar sot, kemi dhënë disa komente të tjera shtesë për të cilën besoj që deri të premten, pra të përgatitet edhe të na ofrohet për miratim si KQZ. Kaq vetëm sa i përket njoftimit, sepse ka qenë paraport që realisht të miratohet sot, mirë po për shkak të komenteve që kemi dhënë, konsiderojmë që ka nevojë sekretariati edhe pak kohë për të bërë këtë plotësim. Faleminderit. Faleminderit Zot Helçani. Ka dikush diçka tjetër në pikën e të ndryshme? Jo, atëherë me kaq që përfundojmë mbledhjen, shihemi në mbledhjen e lavdës. Rrotës, faleminderit. Po, rezultatet të shpallën në web kaqe për media, të rezultatet më detajuara edhe dhe të shpallën në web kaqe. Faleminderit.